Mbrojmë pak temë, shkojmë në Prizren. OJQ-t dhe të apasionurit pas natyrës shtojnë kujdesin ndaj zogjve shtektar, në veçanti ndaj lejlekut. Në ditën botërore të tyre, u ngrit një shtëpi për lejlekun e Prizrenit, ndërsa apelohet për kujdes pasi kjo specie po dëmtohet çdo ditë më shumë. Në Prizren, aktualisht jetojnë 7 familje të këtij lloj zogu shtektar. Liridon Shala është i apasionuar pas shpesve shtektar. I pëlqejnë të gjithë, por me lejlekët ndihet shumë i lidhur. Në qytetin e Prizrenit në rrugën e Nashecit, zakonisht ngrenë folin e tyre në pranë verë shumë lejlek. Por njerëzit nuk janë shumë miqësor me to, thot ai. Momentalisht Prizren që i kom identifiku janë 7 foli, kanë qenë 9, po 2 foli janë dëmtu. Vitin e kalum kemi pas rast kër i kanë sulmu edhe me armë, edhe kanë dëmtu edhe folin gjithashtu. Gjithset janë dëmon 14 qifte, gjitha folit janë të banushme. Tashmë vetëm edhe kanë çelë ato. Këtë vit Liridoni kishte një ide që të shtoj folet e lejlekëve, pasi në vizitat që ka bërë në disa vende, ka parë që ato shumë shpejt bëhen të banueshme nga ato. Ka raste të ngjashme në përbotë që janë realizuar, ka pas për herë të fundit edhe në Shqipëri që e kanë vendosur në fjerë. Përveç që kanë ardhur kanë pas edhe 5 lejlekë vitin e kaluar kanë nështu. Kjo është e para, por nuk do të thotë që ka më qenë e fundit, planifikohet me vendosje 4 tjera. Me qëllim që ta shëndrojmë këtë rrugë edhe si pikë turistike. Për të realizuar shtëpinë e re të lejlekëve në ndihmë Liridonit, i erdhi OJQ ecë ndryshe. ECI apelon apo bën thirrje institucioneve që të mbështesin projekte të tilla në mënyrë që të mbrojnë biodiversitetin dhe të zhvillojnë kulturën e vendit, po ashtu qytetarët duhet të jenë të ndërgjegjshëm që në mënyrë të mbrojnë apo të mos i dëmtojnë habitatet e tyre, sepse në një farë mënyrë mbrojnë edhe njerëzimin dhe ciklin e ekuilibrit natyror. Dikur në këtë rrugë kishte shumë fole në drunjë të lartë dhe shtylla, por mos kujdesi për ta ka bërë që numri i tyre të vi duke u zvogluar. Edukimi popullatës për mbrojtjen e zogjve është i domosdoshëm, pasi nuk mund të mendohet pranvera pa këngën e tyre.